Të dashur qytetarë, të nderuar gazetarë, dje kuvendi, siç e pam, nuk arriti të zgjidhë qeveri të re, përkundër tentimeve të disa hershme shtërruese dhe gatishmërisë sonë të hapur e sinqert, përpjekjet për ndërtimin e një shumice qeverisë nuk e dhanë rezultatin të cilin e synuam. Asnjëra nga partitë parlamentare të cilave u kemi bërë ftesë nuk ka pranuar të bëj një marrëveshje për bashkëqeverisje, megjithse vota e qytetarit kësaj radhe kishte përcaktuar që duhej të kishte një koalicion qeveris. I bëm ftesë 2 herë LDK-s dhe kemi qenë në kontakt vazhdueshëm me nismën. LDK refuzon kategorikisht një qeveri të udhëhequr nga unë, kurse nisma përfundimisht nuk deshi të jetë në një qeveri që e drejtoj unë. Po të rezononin ndryshe këto dy parti edhe të pranonin ofertën tonë për bashkëpunim, ne jo vetëm që do t'i kishim numrat e nevojshëm për të formuar qeverinë e re nga kjo legjislaturë, zgjedhjeve parlamentare të rregullta, të lira, të ndershme, të nëntëshkurtit si vjet, por edhe do të mund të jepnim zgjidhje çështjes së zgjedhjes së presidentit e cila na pret pas vetëm 4 muajve. Duke e parë disponimin e elektoratit të lëvizjes vetëvendosje dhe të lidhjes demokratike të Kosovës, jam përpjekur shumë që ta shkëpus LDK-n nga PDK-ja. Në vitin 2020 ja arritëm, por vetëm për 51 ditë. E provuam përsëri me leadershipin e ri të LDK-s, por pa sukses. E vetëm një mënyrë se si LDK pranonte të bëjë pjesë e qeverisë me ne, ishte që edhe PDK-ja të jetë aty brenda. Për neve kjo është e papranueshme sepse e dëmshme. 4 vitet e këtij mandati na e kanë dëshmuar se qeveria është stabile, atëherë kur përveç numrave në kuvend, i ka edhe numrat në kutitë votimit. Dhe se interesat e vendit mbrohen dhe afirmohen më së miri, atëherë kur kryeministri dhe qeveria gëzojnë legjitimitet të madh dhe të drejt për drejt nga populli. Dua të theksoj se unë dhe lëvizja vetëvendosje jemi të interesuar, andaj angazhohemi të punojmë që ta zhvillojmë shtetin e jo që ta mbajmë pushtetin. Prandaj para çdo marrëveshje që shtrembron vullnetin e qytetarëve në zgjedhje, ne zgjedhim zgjedhjet. Kjo është edhe arsyeja pse vendi natyrisht, siç e pam nga dita e djeshme, nuk ka rrugë a mënyrë tjetër përveç se drejt zgjedhjeve të reja. Nuk ka qenë preferenca jonë, jemi përpjekur që çdo herë kur është kërkuar nga ne, obligimin ton ta kryejmë me kohë, edhe kur kemi votuar menjëherë Komisionin për verifikimin e mandateve, edhe kur kemi propozuar menjëherë për kryetare kuvendi Albulina Haxhiun, edhe kur kemi propozuar menjëherë metodën e votimit të fshehtë, edhe kur e kemi zëvendësuar menjëherë Albulina Haxhiun me të tjerë kandidat derisa u votua kryetari aktual i kuvendit Dimal Basha, dhe lëvizja vetëvendosje ja ka dërguar nominimin tim presidentes së Republikës menjëherë për të filluar me përpjekjet për zgjedhjen e qeverisë. Kur janë afruar afatet, ne nuk kemi hezituar asnjëherë. Por tash ndërkohë kemi hyrë në muajin e 8 të vitit të 5 të mandatit tonë të plot 4 vjeçar, nuk e kemi menduar që do të ndodhë, sigurisht që nuk e kemi dëshiruar, por dita e djeshme vetëm sa e zgjat një mandat të këtillë. E në këtë mandat që është mandati i qeverisë në detyrë, ne kemi përplot detyra të cilat po i kryejmë me përkushtim dhe përpikri. Më lejoni të përmend vetëm disa prej tyre. Kemi vendosur gur themelin e qerdhës së re në Bardhosh Prishtinës investim prej 1.17 milion euro.
Kemi vendosur gurthemel 3 edhe për shkollën fillore dhe qerdhen në lagjin e Boshnjakëve në Mitrovicën e Veriut, investim i mashtit me vlerë mbi 4.1 milion euro dhe shkollës re në Fushë Kosovë po ashtu. Gjithashtu edhe depoja e barnave në Fushë Kosovë po ndërtohet duke e bërë vendin tonë me depo të duhur të barnave pas më shumë se 2 dekade. Kemi vendosur edhe gurthemelin e objektit të ri të QKMF-s në Shtime dhe objektit të ri të Entit Special, pastaj të pishinës së dytë gjysmë olimpike nivel vendi në Podujev, të stacionit të policisë në Zubin Potok dhe të ndërtesave të banimit të përballueshëm dhe social në Pej, Podujev, Gjilan, Istog. 404 njësi banesore janë duke u ndërtuar prej se jemi qeveri në detyrë. Kemi vendosur gurthemelit e 2 urave të reja mbi lumin Ibër Mitrovic, njëra tashmë ka përfunduar, ndërkaq tjetra është në ndërtim e sipër, si dhe të stadiumit të qytetit të Theron dhe Suarekës, investim i MKRS-s në vlerë prej 11 milion euro. Ndërkohë kemi përuruar fundruesit për sistemin e ujit të pishëm që u siguron ujë të pishëm e të sigurt për 10.000 banorë të Istogut, objektin e ri të stacionit policor për mbikëqyrjen e kufirit në Izvor Zveçanit, 2 kilometra larg kufirit me Serbinë, zyrën e re të postës Kosovës në Leposavić, urën për automjetën e lumin Ibër, 3 qerdhe në Fushë Kosovë, në Shtime dhe në Kamenic, bypassin në Vushtrri në drejtim të Mitrovicës, punimet në segmentin Zahaq-Klin e kështu me radhë. Ndërkaq i kemi rritur shtesat për nënat Lehona nga 170 euro sa ishin në 325.9 euro dhe pagesën e qeverisë për pushimin e Lehonis e kemi ngritur nga 223 euro në 319.5 euro. Kemi ndarë 100 euro shtesë për studentët e gjitha niveleve dhe gjitha universiteteve të akredituara në vend, me rastin e fillimit të vitit të ri akademik. E kemi funksionalizuar bordin e përbashkët Mitrovicës, rezultat i të cilit është dhe nënshkrimi i memorandumit të bashkëpunimit ndërmjet MMPHI-s, komunës jugore të Mitrovicës dhe asaj veriore të Mitrovicës për projekte të ndryshme infrastrukturore në mesin e tyre edhe ato 2 urat e reja. Jemi antarësuar me drejtat plota në HR dhe në Aleancën Evropiane për praktikën profesionale. Ka vazhduar programi kompakt i korporatës së sfidave të mijëvjeçarit MCC. E kemi mirë pritur dhe kemi marrë pjesë në Defender Europe 2025 me afër 1.000 ushtarak të Forcës së Sigurisë Kosovës, pra ushtar, oficer e nën-oficer. Jemi pajisur me dron amerikan Puma, autoblinda amerikane dhe mira dron luftarak kamikaze Skydagger. I kemi nënshkruar marrëveshjen e bashkëpunimit për ndërveprueshmëri dhe siguri në komunikim, CISMOA, në mes të Forcës së Sigurisë Kosovës dhe J6 Komandës Evropiane të Ushtrisë Amerikane, si dhe kemi nënshkruar kontratat për stadiumet të futbollit, për ndërtimin e stadiumit të futbollit të Gjilanit, ku punimet janë duke u zhvilluar çdo ditë, për renovimin e tërësishëm të stadiumit qytetit përparim Thaqin Prizren me 7.800 ulse, investim 13 milion euro dhe ndërtimin e stadiumit të ri në Ferizaj me 8.500 ulse, investim 17 milion euro. Pra si qeveri në detyrë, po i kryejmë detyrat në përputhje me kushtetshmërinë e Republikës sonë dhe ligjet në fuqi dhe tash natyrisht që do të vazhdojmë të jemi në qeveri në detyrë, me qenë se dje nuk ka rritëm që të bëhemi fuqi plot apo me kompetenca të plota siç kemi synuar. I falenderoj të gjithë deputetët që mbështetën formimin e qeverisë së re. Në këtë korpus të atyre të cilët votuan, nuk ishin vetëm shqiptarët, kishim edhe boshnjak, kishim edhe turq, kishim rom, ashkali, egjiptian, kishim edhe serb, pra si kryeministër që i përfaqësojnë të gjithë,
mora votën dje nga të gjitha komunitetet, përveç se shumicës shqiptare, përkatësisht mazhorancës vetëvendosjes në partneritet me Guxo dhe Alternativën, dhe u jam falendërues të gjitha tyre dhe secilit prej tyre, duke mos harruar natyrisht mbështetjen e madhe të qytetarëve të Republikës për krahjen e tyre të vazhdueshme për punët që bëjmë dhe sfidat në cilat ndodhemi, por edhe për vëmendjen e durimin e tyre. Ju faleminderit edhe një herë e tash mund t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja. Min Brama, jam Valbona prej Koalizionit. Kryeministër, pas parasysh qëndrimin e juaj për zgjedhje të jashtëzakonshme, fillimisht ta keni marrë ftesë prej presidentës për me zhvillu diskutimet siç e kërkon edhe kushtetuta në këtë 10 ditëshën e parë pas dështimit prej mandatarit të parë. Edhe çështja nëse keni marrë ftesë cila datë është e preferueshme për me u mbajtur zgjedhjet për juve. Edhe dje pas seancës edhe deputeti Hekuran Murati, mirë po edhe deputetët e tjerë shtruan si çështje problematike aspektin financiar dhe problemeve financiare me cilat mundet me u përballë Kosova në mungesë të një qeverie funksionale të plot, mirë po në bazë të ligjit për qeverinë, qeveria në dorëheqje siç quhet në ligj ka të drejtë mundet me procedu me buxhetin. A mundesh më na tregu se cilat janë mundësitë që qeveria që ju e drejtoni aktualisht me procedu me buxhetin edhe përkundër faktit që nuk mundem me quajt komplet funksional kuvendin për shkak që nuk ka komisione deri më tash të formuara. Faleminderit. Faleminderit për pyetjet. Së pari ne nuk kemi marrë ende ftesë nga zonja presidente, natyrisht që do të konsultohemi me të, e dim që për herën e dytë, eventualisht, është në diskrecionin e saj çështja e mandatarit për formimin e qeverisë, nga ajo çfarë dëgjuam dje dhe në bazë të rrethonave që ekzistojnë, duket që të gjithë tash po përgatiten jo vetëm për balotazhin, por edhe për zgjedhjet e reja parlamentare. Mbas është për të ardhur keq që do të mund të kemi përveç balotazhit edhe 2 herë zgjedhje, edhe zgjedhjen dimër edhe zgjedhjen pranverë, sepse kur nuk arritëm t'i bëjmë 61 deputet për një qeveri të re, atëherë është vështirë imagjinueshme që do të mund t'i bëjmë kollaj 80 deputet në pranverën e vitit arshëm, dhe i kemi vetëm 4 muaj drejt e zgjedhja e presidentit apo presidentes, pra afatet kohore po ikin me shpejtësi dhe është për të ardhur keq se përveç balotazhit do të mund të kemi edhe 2 herë zgjedhje, kemi mundur së paku këto zgjedhje të dhjetorit t'i evitojmë e t'i kemi eventualisht vetëm ato në pranverë. Por le të presim tash, janë 10 ditë afat për zonjën presidente, për rrugën përpara, e cila në bazë të gjitha fakteve e shenjave është veç sa jo e zgjedhjeve të reja. Unë e thash edhe në ekspozen time dje që një vend pa buxhet është një vend i cili nuk mund të ecë përpara. Ne kemi të drejtë që ta propozojmë buxhetin për vitin 2026 në kuvendin e Republikës, në bazë të ligjit mbi qeverinë. Mirë po, në të njëjtën kohë do të na duhet të bëjmë shumë konsultime me juristët në mënyrë që të shohim se si është rruga përpara, meqense fakti që qeveria miraton një propozim buxhet për vitin 2026, kjo nuk do të thotë që puna ka mbaruar, por vetëm sa ka filluar. Nuk janë ende komisionet parlamentare në kuvend të Republikës, dhe gjithashtu cili do të ishte ai buxhet i cili do ta kishte mazhorancën prej 61 deputetëve, sepse në 2 lexime do t'i duhet edhe buxhetit që të kalojë në kuvend, në të cilin siç e pam dje, qeveria, kabineti i ekzekutivit që propozova unë i morri 56 vota. Pra ka shumë të panjohura për rrugën përpara dhe dita e djeshme i ka shtuar ato. Kryeministër Shqipran Xhema prej Kallzopicom, unë kam disa pyetje. Fillimisht kisha dashur me ditë
tek emrat që i keni propozu dje për ministra dhe për zëvendës kryeministra mungon ai i numri 2 të qeverisë, kurti 2, Besnik Bislimi, pse nuk është ai aty edhe ako me qenë shef i shtabit në zgjedhjet e ardhshme të cilat po i presni. Po ashtu aty kemi parë që mungon Arbiena Gavsi, Rozeta Hajdari, por edhe Hysen Durmishi, pse mungojnë është çështje e performancës së tyre. E kemi po që edhe Donika Grvalla Shfarc, e cila ka qenë ministre e punëve të jashtme, nuk i është besu përsëri kjo ministri, cila është arsyeja. Dimal Boshën, kryetarin aktual të parlamentit, kemi po si emër për ministër, cili ka qenë planifikimi juaj. Po ashtu kryeministër, nëse kthehemi në retrospektiv, njëri prej premtimeve që keni pasur ndoshta në 2019 ka qenë me i pas veç 12 ministri, kësaj here po më çurret nga 15 në 19 ministri propozimi. Çka ka qenë ideja, edhe ka kjo implikime të tjera buxhetore, edhe e fundit që po të më ditë se mos gabovesha përmendet edhe SBA-t gjatë fjalës suaj, cili është plani juaj për kthimin e dialogut strategjik. E thash që është e fundit, po shtoj edhe një, a keni pas kohëve të fundit ndonjë takim me Ramush Haradinajn për koalicion, sepse përmendet LDK-n edhe nismën, po ashtu që me PDK nuk do një koalicion, po me AK-n a keni tentu me pas takime edhe me formu koalicion. Faleminderit. Së pari të gjithë emrat të cilët janë propozuar për dikasterit qeveritare janë rezultat i analizave tona të brendshme, dhe emrat e përveçëm nuk janë rezultat i ndonjë vlerësimi apo mos vlerësimi, po janë kryekëput çështje e fazës që na pret për planet dhe programin tonë. Rrjedhimisht të këtilla plane kemi edhe për emrat e përveçëm që u thanë këtu, për zonën Arbiena Gavsi, për zonën Rozeta Hajdari, për zotëri Besnik Bislimin. Ne do të jemi bashk në këtë ecjen tonë, por kush, ku edhe kur, këto janë diskutime të cilët edhe njëherë për i theksoj, nuk kanë të bëjnë me vlerësimin ose mos vlerësimin tim, por me fazat që na presin. Kemi pas ndërrime të dikastereve, ndërrime të pozitave, dikush që ka qenë deputet është bërë ministër, e kështu me radhë, do të thonë absolutisht nuk bëhet fjalë për kurfar gjykimi ndëshkues të asaj çfarë kam prezantuar unë dje. Ndërka që më duhet të them që për kryetarin e kuvendit Dimal Boshën, gjithmonë e kam paramenduar atë në ekzekutiv. Pra, për kurti 3, unë kam menduar që Dimal Bosha duhet të vijë në ekzekutiv. Dhe ju e dini shumë mirë që propozimi i lëvizjes vendosje për kryetar kuvendi ka qenë gruaja më e votuar në këtë legjislaturë, Albulena Axhiu. Me qenë se u bë pamundur të ecim përpara me Albulena Axhiun dhe në ndërkohë në erdha gjykimi i gjykatës kushtetuese, akt gjykimi i saj i cili ishte për bindjen time të vazhdueshme i çuditshëm, ku thuhet që duhet provosh 3 herë, atëherë ne filluam të provojmë emra të tjerë. Dhe edhe aty nuk është mirë të nxjerrën konkluzione se dikë që e propozuam nuk e donim në qeveri, apo dikë e ndëshkuam, apo dikë e lavdruam. Në fund u votua Dimali, unë besoj që Dimali e bën shumë mirë punën si kryetar kuvendi, gjatë kësaj periudhe, e cila është rreth 2 mujore apo jo, nuk kam asnjë vrejtje për punën e tij. Edhe duke qenë të njëjtin subjekt politik si jemi ai dhe unë, por besoj që vlera e tij e madhe një mend do të ishte në ekzekutiv. Mirë po, ajo çfarë ne besojmë, dëshirojmë, dhe ajo çfarë realizohet shpesh herë nuk përputhen. Prandaj edhe dje ishte shansi që Dimal Basha të vijë në ekzekutiv, mirë po duket që po e duan aty. Ishte shansi që të përfundoj edhe ky mandati i kurtit 2.5, si ta quajmë tash, edhe kjo nuk u shfrytëzua. Tash jemi në këto pozicione si që jemi, por edhe një herë po e potencoj që harmonia e brendshme në lëvizjen vetëvendosje, në kabinetin tonë qeveritar, kur nuk ka qenë më e madhe se tash, përkundër emrave të cilët janë ndryshuar për shkak se për neve është i njëjti program i së njëjtës kauz.
E njëjta vlen natyrisht edhe për zëvendës kryeministrën, e cila unë synoj të jetë po ashtu në atë pozitë, zonja Donika Garvala, e cila ndron dikasterin e ekzekutiv, por jo edhe pozitën do të jetë zëvendës kryeministrja ime e dytë herë do kur që e votojmë qeverinë. Ne kemi komunikim të vazhdueshëm me ambasadën e Shtetit të Bashkuara këtu dhe po diskutojmë se si mund t'i avancojmë raportet tona, dhe unë besoj që kjo do të mund të arrihet, por në base kontributi më i madh që mund të bëjmë bashkërisht si shtet, është pikërisht që sa më parë të mund të ecim me formimin e qeverisë dhe me normalizimin institucional Kosovës. Kemi pas një 4 vjeçar fantastik sa i përket stabilitetit institucional. Në Kosovë jo vetëm do thosha që nga shpallja e pavarësisë, po që nga çlirimi nuk ka pas një këso stabilitet institucional sikurse 2021-2025. Viti 2025 ka pasur ngërçe dhe sa më parë që dalim prej këtyre, unë besoj që edhe gjëra tjera si puna e dialogu strategjik do të mund të avancohen. Unë kam pasur takime dhe kam synuar takime vetëm me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe me Nismën Social-Demokrate. Kam besuar që me udhëheqjen e re të LDK-s ne mund të bëjmë një koalicion. Kryetari i ri i LDK-s në vitin 2021 është uruar prej meje, kur e kam marrë detyrën e kam uruar, ai ka qenë ministri imi dhe unë kam besuar që mund të bashkëpunojmë. Në anën tjetër, partia që ka kryetar Zotri Limajn është Nisma Social-Demokrate. Ajo doli nga grupi me AK-n dhe me këta të dy kam synuar. Nuk kam synuar takime me subjekte tjera, por tash në politik, përveç mos pajtimeve, janë edhe çudit. Unë nuk po e kuptoj saktësisht Lidhjen Demokratike të Kosovës, t'ju them sinqerisht. Nuk duan qeveri që udhëheqet nga lëvizja vetëvendosje dhe nga unë. Nuk duan ta formojnë qeverinë e tyre me partitë të tjera opozitare, por insistojnë disa zgjedhje të reja ku përsëri do ta përsërisin atë sloganin që ne dalim të parët, por nuk dalim të parët. Domethënë, është një çike çuditshme për mua kjo sjellje. O bë koalicion si i treti me të parin, o bë koalicion me dytin kundër të parit, ama diçka duhet bësh. E tash kjo ka shkuar shumë larg. Një herë kisha përshtypjen që me të vërtetë ndoshta e kanë me mua personalisht. Thjesht s'duam që Albin Kurti të jetë kryeministër, edhe kjo për neve është e panegociueshme, e paimagjinueshme. Mirë, po kur po e shohim tash para balotazhit, ata janë kundër edhe liderëve lokal të LDK-s që po duan të bashkëpunojnë me vetëvendosjen. Mirë, Albin Kurti nuk bën për kryeministër të Republikës, po pse nuk bën Sulejman Meholli për kryetar të Vështrisë? Domethënë, tash po na del që nuk është problemi vetëm me mua. Problemi është komplet me fituesin e zgjedhjeve që i ka marrë afër 400.000 vota. E tash, unë nuk jam penduar që kam provuar me këto dy subjekte të bëj koalicion qeverisës, sepse tjetër çka nuk mendoj që është mirë për shtetin, nuk është as i përshtatshme për neve, por po them edhe një herë, përveç mos pajtimeve, kemi edhe sjellje të çuditshme të cilat nuk dim edhe me tamam si t'i kuptojmë. Dhe krejt në fund është çështja e rritjes së numrit të ministrive. Unë besoj që do të rritej efikasiteti në bazë të përvojës që kemi. Më duhet ta pranoj, më mirë është Ministria e Punëve të Brendshme të jetë ndarë prej administratës publike dhe është e rëndësishme që me administratën publike të jetë digitalizimi. Janë bërë punë të mira, por unë besoj që në mandatin e ardhshëm Ministria e Punëve të Brendshme ndarës për Ministrisë për Administratë Publike dhe Digitalizim do të ishte efikasitet shumë më i madh. Njësoj vlen edhe për infrastrukturën me transportin në njërin anë dhe për planifikimin hapësinor dhe mjedisin në anën tjetër. Gjithashtu vlen edhe për Ministrinë e Financave, ku familja dhe mirëqenia sociale, përkatësisht transferet, është më mirë të jenë të ndara prej Ministrisë e Financave, e cila është një ministri gjigande, shumë e madhe, por besoj që nëse do të ndashin në dy ministri, ku në njërin anë do ta kishim Hekuran Muratin,
e në anën tjetër andin hotin, gjërat do të shkonin edhe më mirë në fazën e ardhshme, ku natyrisht dimensioni social i qeverisjes sonë do të forcohej. Ne jemi qeveria e parë e cila rritjen ekonomike nuk e ka mbajtur për shtet, po me krejt çfarë ka ditur e mundur është kujdesu që ta shpërndajë në shoqëri. Genc Godanci për televizorit të shtatë. Kryeministri gjatë këtyre muajve blokad, pothuajse gjithë deputetët e televizës vetëvendosje kanë deklaruar që i keni 61 vota për qeveri, por jo për kuvend. Madje edhe ju personalisht në një emision televiziv keni thënë që ata e dinë që unë i kam 61 vota për qeveri, andaj po mblokojnë këtu në kuvend. Ndërkohë dje e pam që i morët 56 vota, madje një më pak se sa Albrina Axhiu që i pat marrë 57 për kryetare të kuvendit. Çka ndodhi dje, pse nuk i patët edhe 5 vota, siç keni proklamuar gjatë këtyre muajve? Së pari, ne jemi pyetur shumë gjatë pranverës, atëherë kur ne kërkonim votimin e fshehtë. Dhe ju e dini shumë mirë rezistencën e opozitës që të votohet me votim të fshehtë, ndonë se gjykata kushtetuese me një gjykim të mëhershëm ka thënë që votimi i fshehtë dhe votimi i hapur nuk kanë statuse të ndryshme vlerore, janë të barabartë. Meqense atëherë kryesuesi i seancës konstitutive, Avni Dehari, e provoi 6 herë votimin e hapur në gjysmën e 2 të prillit, pa sukses, ne thamë ta provojmë votimin e fshehtë. Dhe në muajin maj, kur vinë këto deklaratat tona, vinë pikrisht atëherë kur duke i qartazi se kishte vullnet të opozita, por me kusht që të mos ekspozoheshin ndaj krerëve të partive dhe ndaj medjave në përgjithësi se e dhanë votën për konstituim kuvendit. Pra, kishte një lloj trysnie të jashtëzakonshme mbi deputetët në muajin maj, si vjet, që kurse si të mos bëjnë as takime me lëvizjen vetëvendosje. E votimi i fshehtë për neve edhe ishte e drejtë, ligjore, edhe ishte obligim politik për të konstituuar institucionet që fillojnë me atë të kuvendit të legjislaturës 9, por në anën tjetër ishte edhe shans për dal nga gërçi. Dhe unë besoj që në atë periudhë, po të votohej me votim të fshehtë, Albrina Axhiu i ka pas 61 vota. Edhe sot e kësaj dite mendoj asaj. Tash nuk mund të themi se s'do ta provojmë asnjëherë më. Po, ose nuk dihet. Unë jemi bindur që në atë kohë Albulena i ka pas 61 vota me votim të fshehtë. Dhe insistimi im ka qenë më testoni, pra më provoni. Besoj që nga pranvera, vera e deri në vjesht, numrat kanë lëvizur. Prej 56 deri në 62-3, nga java në javë. Dhe dje ishin 56, tash janë 3-4 deputet që na e kanë thënë shumë qartë, bëni ju 60 vota, ne jemi i 61. Kjo i bie që po t'i kishim 60, do bëheshim 63 ose 64. Po, jemi tash ku jemi këtu dhe vazhdojmë. Valmir Gallopeni për Radio Tugaçinit. Zotri Kurti, kur e përmendet çështjen e shkuarjes në zgjedhje të reja, do thotë nuk keni ndonjë përpjekje si lëvizje vetëvendosje ose ndonjë angazhim për mandatarin e dytë, edhe ju si partitë e tjera e përkrahni shkuarjen në zgjedhje të reja. Unë duhet si konfirmim, ndërsa sa i përket të zgjedhjeve të ardhshme, këni shihni si opsional për koalicion, se nëse për çdo mosmarrëveshje politike shkojmë në zgjedhje, duket më kon goxha interesant pastaj, por na bjen goxha shpesh me shku në zgjedhje. Nuk arrini të bëni qeverin, duhet me shku në zgjedhje. Nëse nuk arrini me bë prapë me zgjedhje presidentin, prapë në zgjedhje. Mos me mujt me e zgjedha dhe ndonjë udhëheqës të ndonjë institucioni tjetër prapë në zgjedhje. A ka ndonjë ndryshim të qasjes ose a do të largoni vija të kuqe, qoftë për partitë e tjera, e para dhe e dyta, a ka gjas që të ketë një qasje tjetër nga ana e lëvizjes vetëvendosje, pasi që partitë e tjera kanë thënë që edhe gjuhën që e keni përdorur në fushat i ka larguar ata ose ja ka pamundësuar që të kenë një bashkëpunim me ju. Duhet të presim zonjën presidente për hapat e më të tjeshëm. Unë besoj që ka qenë mirë të ishim kursyer së paku nga zgjedhjet në dhjetor. Nëse si dalim do të shmangim zgjedhjet në prill, atëherë së paku në dhjetor të mos i kishim. Meqense tash ju e dini të gjithë ne jemi të përqendruar shumë tek balotazhi në komunat ku marrim pjesë, por nuk është në dorën tonë.
besoni, jemi përpjekur maksimalisht, kemi ofruar kompromise, koncesione, por nuk u bë. Dhe tash sa i përket gjuhës, nëse shikoni ju se çfarë na kanë thënë, na kanë quajtur neve, është e pakrahasueshme me çfarë mund t'i ketë thënë ndonjëri prej nesh atyre një herë. Është dallim i jashtëzakonshëm. Unë nuk besoj që ka pas në Republikën e Kosovës në i kryeministër më të ofenduar e sharë se sa. Ma gjeni, shikoni në për arkiva, edhe mbledhni të gjitha dhe ejani në konkluzion, mbase edhe faktik statistikor. Por edhe njëherë po e theksoj çfarë kam thënë disa muaj më herët, problemi i mos pajtimeve nuk ka të bëj me gjuhën që përdoret. Sepse çka i kanë thënë këta njëri tjetrit, e janë bërë bashk, or do të ishte e pashpjegueshme. Janë në pikë pyetje, së në pyetje interesat. Tash, lëvizja vetëvendosje në qeverisje, unë si kryeministri i Republikës, duket që duke bërë gjërat mira për Kosovën, kam prish disa pazare e kumari. Po ky s'ka qenë qëllimi im. Qëllimi im nuk ka qenë t'ju prishja atyre pazaret dhe kumarit. Qëllimi im ka qenë të bëj mirë për Kosovën. E tash që duke bërë mirë për Kosovën, disa i humbim privilegjet nga pazaret dhe kumarit, s'kan çfarë ju bëj. Dhe ankesat e tyre nuk mund të më ndalin mua dhe as qeverinë e Republikës Kosovës, qoftë në detyrë ose fuqi plot. Por nëse ju megjithatë insistoni që na qenë ka gjuha problemi, pse të mos bëhet Sulejman Meholli kryetar komunën Vushtrri? Vetë vendosja me LDK-n bashk. Pse aty s'po bëka? Çfarë të keqe i ka thënë Sulejman Meholli kryetarit të LDK-s ose në anëtarit të kryesisë që tash nuk po bëka i mbështetshëm nga LDK-ja koalicioni në Vushtrri. Edhe njerë po e theksoj, ka të bëj me pazare, kumari, interesa, nuk ka të bëj për fjalët e përzgjedhura ose jo në deklarimet publike. Përshëndetje, jam Arlinda Sejda prej Radio Televizionit të Kosovës. Kryeministër ka pasur deklarime të liderëve të partive tjera gjatë ditës së djeshme, mirë po janë 64 vota potenciale që mund ta krijojnë një qeveri. A mendoni se mund të ndodhë kjo dhe në anën tjetër derisa po flasim për zgjedhje të jashtëzakonshme, a pritet të ketë ndonjë risi sipas jush? Më falni nëse bën edhe një herë të më tregoni si keni arritur të ky numri 64? Opsionalisht 64 vota të mundshme të partive të tjera përfshirë edhe listën serbe. Ndoshta përfshirë edhe listën serbe, por ju e dini që dje u bë një deklarim nga PDK-ja që nuk ka koalicion, kështu që 64-shit heqja 24 me njëherë. Ai bie ashtu. Në bazë deklarimeve të tyre, me qenë se pyetja e juaj ishte bazuar në liderët e partive politike të tjera, pra minus 24 prap nuk i kanë. Edhe kjo presupozon që ata mund të bëhen me listën serbe. Nuk e di a është dikush prej partive opozitare aq optimist për këtë gjë, nëse e synojnë atë, por edhe njerë po them, është në diskrecionin e zonjës presidente rruga përpara. Qëndrimi im për listën serbe nuk ka ndryshuar dhe është e rëndësishme që kemi instaluar më në fund pluralizëm politik në të gjitha komunitetet. Ne shqiptarët që jemi rreth 92%, kemi me 10 parti politike, 3 deputetet e partive bosnjake janë të 3 partive të ndryshme bosnjake, 2 deputetet nga komuniteti egjiptian janë nga 2 parti të ndryshme. Pse u dashka që vetëm komuniteti serb të jenë vetëm të një partije. Tash e kemi edhe Nenad Rashiqin, edhe unë besoj që nuk bën t'i bëhet e padrejt atij, duke reduktuar komunitetin serb në përfaqësimin politik vetëm tek lista serbe. Marrëm edhe një pyetje prej kolegës ka Mediaset.
Вече Milena Maksimović, Kosovo Online. Gospodine Kurti, ukoliko u budućnosti bude došlo do formiranja vlade Kurti 3, da li imate neki plan? Da li imate neki plan kako da se vodi dijalog sa Beogradom u budućnosti? Sa zvaničnim Beogradom mi imamo sporazum, ne samo dijalog. Mi imamo sporazum iz Brisela iz februara meseca 2023. godine. Potom imamo i onaj implementacioni aneks iz Ohrida iz marta meseca 2023. godine. Treba izvršenje istih, treba implementacija tih sporazuma. I ja sam spreman za to. Znači, nama treba normalizacija odnosa putem implementacije tih sporazuma, jednog sporazuma tjedno i aneksa za implementaciju, ali istovremeno mi tražimo da najpre Beograd predaje glavnog kriminalca i teroristu Milana Radojčića, koji, što se tiče našeg tačka gledišta, on je u bekstvu. A što se tiče Beograda, izgleda da je on postao i nekakav telohranitelj predsjednika Srbije i on nije sam, on je zajedno sa najmanje 44 svojih paravojnih drugova koji su ubili kosovskog policajca Afrin Bunjakova, narednika Afrin Bunjakova, i koji bi trebalo da se predaju našim organima, jer na Kosovu dobit će pravan i pravedan sudski proces. Kosovo je mnogo demokratičnija država od Srbije, ovdje imamo vladavinu prava, a također imamo i EULEX koji nadgledava najvažnije sudske procese. Znači, najpre moraju da predaju Milana Radojčića i istovremeno da imamo izvršenje, implementaciju našeg sporazuma. Ja mislim da je to veoma važno za normalizaciju naših odnosa. Izgleda da neće doći do toga uskoro, zbog toga što Srbija, nažalost, sve više postaje kao jedna druga Bjelorusija u Evropi. Ako Kremlin ima u severoistoku Bjelorusiju, u južnoistoku Evrope, nažalost, ima Srbiju. Fetija prej TV-nje. E para, ne du ta presim zonjën presidente, nga e çfarë kemi parë dje, të gjithë jemi duke u përgatitur për zgjedhjet e reja, a do të jetë Besnik Beslimi shefi shtabit, nuk e di, e përcakton kryesia e lëvizjes vetëvendosje për këtë gjë, ka mundësi që do të jetë Besnik Beslimi sërish, por tash po dyfishohen zgjedhjet përveç balotazhit edhe zgjedhjet e ardhshme parlamentare, ndërka që sa i përket koalicioneve për bes mas këtyre 8 muajve, unë nuk e di që është mund të pyesni për koalicione. Dhe me thënë është më vështirë tash të bëhen koalicionet, pakrahasimisht se sa le të themi para 8-9 muajve apo një viti, për shkak të vonesave dhe pengesave që janë shkaktuar, duke mos harruar që ato duhet të numërohen realisht prej 15 prillit e këtej, se deri në 27 mars nuk janë certifikuar zgjedhjet. Dhe në këta 6 muaj e gjysmë gati, mbi 5 muaj janë duke e pritur gjykatën kushtetuese, ku lëvizja vetëvendosje dhe unë si kryeministër nuk e kemi dërguar asnjë ankesë. Ankesat i kanë dërguar të tjerët dhe i kanë shkaktuar vonesat e pengesat. Prandaj në këtë atmosferë si jemi tani, unë nuk shoh mundësi për koalicion, por në zgjedhjet e ardhshme do ta keni atë që në fakt nuk është se s'është ditur. Një lloj referendumi. Midis asaj çfarë kemi parë në këto 4 vjet e
gati 8 muaj të qeverisë son dhe të asaj çfarë kishim përpara. Urdhroni, me që është vesh edhe një. Okej, duke parë parasysh që të gjitha partitë Besoj që tash është e qartë që duhet të pretendojmë edhe më shumë se përpara. Sepse pikërisht një situatë e tillë na sjell qëndrueshmërinë politike në shtet dhe stabilitetin institucional në Republikë. Dhe pyetja krejt e fundit, meqense se nuk e kam vrejtur dorën e juaj të ngritur, më fal. Atëre, faleminderit shumë. Nuk mund të zaventohet kjo. Faleminderit shumë.